Triameti, u tha që kanë qenë dy shofer në një linjë autobusit e cila po vinte nga Gjermania në Kosovë. A janë realisht të mjaftueshëm dy shofer për një udhëtim kaq gjatë? Fillimisht shpreh ngushëllime për të personat që kanë humbur jetën dhe ju dëshirojmë shërim sa më të shpejt të lënduarve. Sa i përket kësaj pyetje, kam dhënë disa ditë me radhë një lloj përgjigje ku si pas Google Map, në qoftë se llogaritet distanca e lëvizjes prej Prishtinës në drejtim të Frankfurtit, është 1853 kilometra, që ndryshe i bjen 18 orë e 35 minuta, që praktikisht si pas ligjit për transportin rrugor të nenit 57 të paragrafit të parë, e specifikon që një shofer ka të drejtë të lëviz 4 orë gjysmë, pastaj 45 minuta duhet t'i ketë pushim, pas 45 minuta dhe pushim ka të drejtë të lëviz prap 4 orë gjysmë, që në totali bie 9 orë, që si pas një matematike 9 herë 2, 18, 18 orë e 35 minuta, apo ka mundësi si pas nenit 56 paragrafit të parë të ligjit prapë mbi transportin rrugor, thotë se shoferi ka të drejtë të lëviz 10 orë, mirë po vetëm 2 herë në javë mund të ndodhë kjo, pa i bashkangjitur apo pa i lidhur ditët në njëra me tjetrën. Pyetja ju ishte se a kam pasur të drejtë të lëvizin dy shofer në një autobus, në qoftë se nuk ka pritje në autostrada apo në qytet, atëherë de facto funksionon kjo. Mirë po, qëllimet e kompanisë ne edhe nuk mund t'i dim, për arsye se ka mundësi që shoferët të ndrohen në për shtetet të cilat... Në fakt, ne nuk e dim endet, pakte nuk kemi parë një deklaratë publike, as të kompanisë, as të shoferëve. Nuk e dim se sa ditë pushim ka pasur ndërmjet shoferi, këto që po e specifikoni edhe ju në bazë të ligjit. Në rast se nuk ka pasur pushim, të themi një ditë, pastaj të niset për rrugë, kush ndoshta është fajtori në këtë mes? Këtu do shta të dalë veç më lian të shtoj edhe diçka, është problematika që në rast se po e supozojmë se njëni prej shoferve, dy sësh që kanë qenë, njëni prej tyre kish mundru me një shofer tjetër në Austri, bje fjala. Apo gjatë rrugës ne nuk e dim këto, për këtë arsye duhet të marrim informacione shtesë prej operatorit transportues. Mirë po në parim, në shqyqim të parë, është në rregull, në qoftë se këta dy shofer ja dalin që për 18 orë 35 minuta të arrin në Frankfurt, në qoftë se nuk ka kolona pritje në për qytete apo në autostrada. Mirë po, kjo është një lloj bingoje që tash a mund e mrina s'munësh. Mirë po, ma komod kishte me qenë të ishin 3 shofer, sepse do të ndanin kohën. Mirë po, sa i përket këtyne informacioneve nga Deva Tursi, unë kisha bo thirrje, nëse edhe tash nuk është vonë që informacionet mi kompanin, apo mi operatorin transportues të miren prej anës së policisë, të shiqohen itineraret të sakta të lëvizjes, të analizojmë se në çfarë gjendje kanë qenë shoferet, çfarë kohë kanë pas të pushimit, edhe pastaj të analizojmë shkaqet e aksidenteve që i kemi cekë që janë të risësh, edhe mund t'i thojmë tash ose ndërru. Pa tjetër, por dua ta kthej pak vëmendjen aty tek autoriteti konkurrencës, ku Valoni nuk është më kryetar,